paktën i kemi edhe psikologët të cilët po i kushtojnë vëmendje dhe nga disa ditë po e promovojnë ndoshta edhe më shumë që dikur ka qenë pak si nënhije. Shëndetim me ndorë në veçanti. Po, po, ke shumë të drejtë. Më thënë, idea ka qenë që gjithmonë në kuadrë të disa problemeve në pjesën shëndetit është bërë sensibilizim. Ja, në ditët e caktuara, për shembull, ditët e kardiologjisë, ditët e nefrologjisë, ditët e problemeve të ndryshme të shëndetit. Mirë, po specifikisht shëndetim me ndorë nuk ka qenë ndonjëherë, ndoshta në fokus për me, le ta themi, për me promovu edhe për me... Tu, më thënë, sikur se na kemi në një farë mënyre, jo vetëm klientët, po edhe punojnë se shëndetit mendor, sikur jam vetë stigmatizuar me idenë që në një farë heshtje se punojnë aty, se nuk e kanë pas, dhe më thënë, guximin edhe lirin me paracit ose me shpjegu mirë vendi e punës ku punojnë. Gjithmonë ka egzistu që kjo farë, le ta themi një farë lloj miticizmi në kuptimin e shpjegimit të kësaj natyre. Mirë po, tash ka ndryshu, edhe po ndryshon dita ditës. Janë të parapo me disa takime në institucion, në nivel institucional, po shpresojmë që kanë me u përgjigj, vitin e kalun nuk jam përgjigj, po si vjet, na nështa kemi pas tentativa ma shumë edhe ka me pas nështa njerës që cilt e kanë kuptu pak ma ndryshe dhe kanë pas, sepse mui i maj, në krit botën është mui sensibilizimit shëndetit mendor. E na nuk duhet më nalvesh të majë.